Partia Socialiste do të shkojnë në zgjedit lokale të 14 majt me pjesën më të madhe të krye bashkjak aktual, 24 rikandidime për të kërkuar një tjetër mandat, me semrave që do të kërkojnë votën e qytetarve të djelen e 14 majt, janë edhe kandidat që janë në postin e të pari të qytetit prej 23 vitesh, rekordi në krye të një bashkje, e mba në krye bashkjaku i Malicit, gëzim të pëqiu, a e ka marrë dëtyra në vitin 2000 dhe sërish Partia Socialiste i ka besuar i kandidimin për të kërkuar mandatin në shtatë. Topciun e ndjek një tjetër kryebashkiak jetë gjatë në këtë detyr, Adriatik Zotkaj, ka marrë postin e kryebashkiaku të Policanit të vitin 2004 dhe do të tentoj të fitoj mandatin e gjasht. Tërmet Peqit e Pelenës dhe Jorgo Goro i Imares do të kërkojnë mandatin e katërt pas i janë në kryet të qyteteve të tyre prej 2011-ës. Një pjesë tjetër e kryetarve të bashkive kërkojnë mandatin e tret duke filluar nga erion Veliaj në Tiran, Armando Subashi në Fjera po sot e rajqë filo në Korqë. 7 mbëdjet janë prurjet e reja në zjedit lokale nga Seljeroz, me styre edhe dy ish deputet Benet Beci e Besiana Jazi, si dhe diplomati Ermal Dredha.